Julianos Kuka ka fituar çmimin se lojtari më i miri muajit shtator, njërisi në futbollin shqiptar që akordohet nga Oversport. Në fillimin e kampionatit, ai ishte një nga lojtarët më të rëndësishëm duke i dhuruar 3 fitore Partizanit me 3 gola të shënuar. Përpara ndeshjes me Tiranën, sulmuesi të të kuqve ju dorëzua çmimin nga presidenti i Tibos Adnan Mahmuti. Si në traditat e kampionateve më mëzë, si që është kampionati italian, kampionati spanjol, kampionati anglez, edhe ne, pas për e taksin tonë, me nduam të premion lojtarin më të mirë dhe të tapim çdo muaj për trajnjeri dhe lojtarin më të mirë. Dhe sot në opareqit e rasti të premion kampionin tonë, Skukën, edhe shpresojmë mos në zë çdo muaj, se duhet prodhojmë e emrin të çdo muaj. Faleminderit. Skuka ishte shumë i lumtur për këtë moment dhe do ta ruaj si një kujtim mjaft të bukur. Është emocion shumë i bukur dhe dua të falenderoj shumë Oversport dhe Tibo për këtë çmim kaq motivues. Dhe shpresoj që çdo muaj të jem unë. Ishte bukur. Oversport dhe Tibo kanë menduar të sjellin diçka ndryshe në futbollin shqiptar dhe çmimi për lojtarin dhe trajnerin e muajit do të shërbejë si një motivim për protagonistët e kampionatit.